Aleanca Kuqezi është vendosur në zonat bregdetare aty ku është përqendruar edhe numri më i madh i njerëzve në këtë periudhë. Nga plazhi Velipojës, përfaqësuesit e lëvizjes kanë kundërshtuar sërish procesin e regjistrimit të popullsisë mbi baza etnike dhe fetare. Për këtë të rinjtë aleancës kanë ndërmarrë një fushat përgjatë plazhit, duke shpërndar flet palosje që i thonë jo procesit të vetëdeklarimit fetar dhe etnik. Ne i bëjmë thirrje qeverisë shqiptare regjistrimin e popullsisë, por jo mbi baza etnike dhe fetare. Ky standard njihet edhe në Bashkimin Evropian. Aleanca Kuqezi shpreh qëndrimin edhe në lidhje me ndryshimet e toponimeve të disa qyteteve të cilet emrat e tyre kanë lidhje me gjuhën slave. Fushata e Aleancës Kuqezi do të zbresë në qytete dhe plazhet e tjera të vendit, e po ashtu edhe përtej kufive për të marrë miratimin e shqiptarve, kundër regjistrimit që sipas tyre rrit artificialisht numrin e minoritarëve në Shqipëri.